Festivali muzikor në Rotfest edicioni i parë, event ky me karakter social, përveç argëtimit dhe festës gjatë mbrëmjes kur edhe umbajt, frytet më të mira i dha pas realizimit. Kjo pasime të hyrat e këti festivali undimuan rreth 22 familje në nevoj në komunën e Gjilanit. Dorëzimi i pakove ushqimore me produkte elementare ushqimore u bën nga vullnetarët e këti festivali, të shoqëruar nga menaxheri Qëndrim Kçiku. Na jemi nga festivali Rotfest. Qike? E Prishtinës? Po, jo, jemi nga Gjilani, e kena bo një mbrami, e kena përgadit qëto pije që ka jënë shite dhe qëto bileta që kam pagu, me qëto pare kena marrë do pak koshimore dhe përvizitojmë gjithë ata familje që po ka nevoj. Dhe shëmë jaru festat e fund vitit edhe mjë kalzu që nuk ka njerës që nuk ju arrojnë edhe gjithë mon ka me pas dikush mjë asgja dorën juve. Përfituese të pakove ushqimore ishin jo vetëm familjet me kushtet të vështira ekonomike, por edhe ato që kanë në përkujdesje fëmijë të braktisur, persona me aftësi të kufizuara e nënat vet ushqyese. Në këtë rast, menaxheri Qëndrim Kçiku tregoi detaje nga tereni se si po realizohej shpërndarja. Jemi në fazën e fundit të projektit festivalit Rotfest, i cili ka ecur me një sukses jashtëzakonisht të madh, ku kanë performuar 7 artistë vendeve të ndryshme. Në anëmbrëmje kemi arritur të prekmi disa familje të shumta në për teren. Për momentin jemi këtu jashtë Gjilanit, shpesha se po e pak më largë. Jemi duke i prekur familjet ekstreme që ka nevojë, më thonë për pak ushqimore, si që shmili, vaji, sheqeri, shumë produkte tjera elementare. Jemi duke i prekur këto familje që ka nevojë, në bashkëpunim janë duke në ndihmuar edhe kryqiko, qendra sociale, zakonisht jemi kontakt që përna japin listat familjeve, duke pasur parasysh që për me holumtu këtu familje është pak më shtirës. Ne deri tash kemi arritur të prekmi ca familje në rrëthinën e qytetit, tash do të vazhdojmë edhe brenda qytetit, duke vazhduar edhe në lagjën e Vishnjav, po gjithashtu duke prekur edhe fshatin Lashtiq dhe Zhegër. Si pas menaxheri Qëndrim Kçiku, kjo ishte faza më e ndjerë dhe më e bukur e festivalit, pasi nga pagesa e se cilit pjesmarës, po gëzonin familje në këto ditë të ftohta dimri. Festivali Rotfest do të ketë një mundësi çdo vit, do të kemi një event social, do mundohemi ta kemi një event social që të dalmi në ndihmë familjeve që kanë nevojë. Unë kisha pas një mesazh për të gjithë ata që po na ndjekin, është një ftoftë shumë e madhe, temperaturat është në minus, edhe më shumë ti ka nevojë tash dikush më asgjë dorën, dhe të gjithë ata që mund të kontribuojnë, të ndihmojnë se më të vërtet unë shkajam po mendoj çfarë familje po shoh ekstreme, më të vërtet po çuditem shumë edhe shpresoj që kjo zgjidhje do t'ju bëhet gjitha familjeve në vitet e ardhshme. Pakot ushqimore u shpërndan në qytetin e Gjilanit dhe në rrethin, si në fshatin Stanishor, Lipovic, Lashtic, Zhegër, si dhe në lagjën e Vishnjeve. Lista e familjeve përfituese prej 22 sosh u formua nga vullnetarët në bashkëpunim me Qendrën për punë dhe mirëqenje sociale dhe Kryqin e Koç, Dega në Gjilan. Festivali muzikor në Rotfest me ideator Albert Fazliun u mbajt në Gjilan, gjërsa performuan 7 artistë të dëshmuar, e ky event pritet të mbahet çdo vit tradicionalisht në këtë komunë. Menaxheri i festivalit Qëndrim Kçiku uroi që ky festival të ketë popularitet nga viti në vit, gjërsa sipas tij përkushtimi nga stafi organizativ dhe surprizat nuk do të mungojnë.